Mirë, do ndalim të flasim për sportin. Superliga Shqiptare është në javën e 12, të dielu zhvilluan tre ndeshje, teksa gjithçka nisi me barazim 0-0 të Kuksit dhe Dinamos, Skënderbeu dhe Tirana barazuan 1-1, teksa po 1-1 u nda edhe Teuta me Laçin. Në Korç, tifozët vendas sulmuan me gura autobusin e miqve, teksa nuk pati të lënduar. Sonte në mbrëmje rikthehet ndeshja mes Partizanit Vllaznis në orën 18:00. Do të flasim për kampionatin shqiptar, duke par edhe problematika dhe mungesën e vëmendjes nga tifozeria vendase për kampionatin shqiptar të futbollit, si në stadiume, por edhe në ekranet e televizionit. Me mua në studio janë gazetarët Tami Kona, është Ledio Alili dhe Enrico Gabaj, mirë se erdhët. Ndërkohë do të kemi lidhje drejt për drejt Naim Selmanin për të diskutuar, për të parë edhe çfarë ndodh në Kosovë me kampionatin atje, po edhe a ka interes në Kosovë për kampionatin ton të futbollit, ndryshe nga që ndodh me kombëtaren. Do të kem edhe kolegët e mi, kam Gjensil Shkëmbi nga Korça dhe Teodor Gjergë nga Shkodra. Mirë, do të nis pak me gazetarët tan, do të nis me Korçën. Çfarë ndodhi, Gjensil, ditën e djeshme? Pse u sulmua autobuzi i Tiranës? Çfarë faj kishte autobuzi? Jo, fakt fajt nuk i ka as Tirana, as Skënderbeu. Faj në fakt e kam patur disa me minoren, ndaj në fakt do kërkoja që tari shikonim edhe njerë fjallën apo citimin tifoz dhe Skënderbeut kanë sulmuar, autobuzin e Tiranës. Po edhe minorenët mund t'jen tifoz. Kanë qenë vetëm disa fëmijë. Absolutisht, por kanë qenë jashtë stadiumit, kanë qenë jashtë perimetrit në fakt, ka qenë një rast sporadik aty ku në fakt as policia nuk e ka marrë parasysh për dalë me një deklaratë zyrtare, unë kam komunikuar me disa prej zyrtarëve të Tiranës, të cilët janë shprehur se nuk kanë dashur për ta vazhduar më tej si situatë, nuk kanë shkuar as drejt policisë apo nuk e kanë raportuar as drejt Federatës Shqiptare të Futbollit, kanë qenë disa fëmijë të cilët jashtë stadiumit kanë sulmuar, kanë qenë afro 4 apo 5 fëmijë, cilët kanë sulmuar me gur në momentin kur ndeshja po luaj. Pra, nuk ka qenë momenti kur lojtarët brenda të Tiranës kanë qenë në autobus, por ka qenë minuta e 67 apo minuta e 68, atëherë kur 4 fëmijë minoren kanë sulmuar me gur autobusin e Tiranës, duke e dëmtuar atë, por duke lënë absolutisht duke mos lënë asnjë të plagosur, as shoferi nuk ka qenë. Atë ishte tifoz në ndeshje dje. Fakti edhe procedimi penal nuk ka nisur sepse kanë qenë minoren. E kuptova. Po, çuditërisht po, e them çuditërisht sepse normalisht korçarët të paktën duke menduar ato tre vitet e fundit, atëherë kur Skënderbeu po haste vështirësi për sa i përket për të qenë në ligën e më të mirëve të futbollit shqiptar, atëherë kur u duk se e braktisën gjithë tifozët dhe tifozët e vetëm ishin vetëm familjarët e futbollistëve, me sa duket dita e djeshme për shkak edhe të rivalitetit që kanë dy skuadra historike, ajo e Skënderbeut që 10 apo 12 vjeçarët e fundit ka marrë shumë trofe, ka treguar fakt se si mund të jesh një skuadër fituese, ndërkohë që Tirana absolutisht është një nga skuadrat më me histori në Republikën e Shqipërisë, në historinë e futbollit shqiptar, absolutisht që edhe diferenca tani më në kategorinë e futbollit të më të mirëve në ligën superiore nuk është një diferencë e madhe, ndaj edhe tifozët kanë qenë të shumë në numër, po thuajse bënda çudi të shihje gjithë tribunën përballë tribunës VIP, nuk ishim mësuar për të parë gjithë karriget e zëna, e absolutisht ditën e djeshme ka patur një koreografi nga ana e tifozërisë korçare, çka mungonte të paktën qoftë edhe në ndeshjet e kaluara, atëherë kur Skënderbeu duhet të theksuar në fakt që në 5 ndeshje ka marrë vetëm 2 pikë, absolutisht që lojën e ka të mirë, por pikët ende nuk ka mundur ti marrë, ndaj edhe tifozët me sa duket kërkojnë që ti sjellin një grind tjetër të paktën në 2 ndeshjet e ardhshme, të cilat do të luhen brenda në shtëpi. Po. Tami. Plagë vjetër. Ka pak tifoz. Se nuk tërheq. Nuk habitem fare që nuk ka tifoz, kjo është diçka që është një plagë e vjetër në futbollin shqiptar, sepse kur flasim për kombëtarë... E vjetër, sa e vjetër? Kur them e vjetër, them diçka... Jo, nuk besoj se sa demokracia, se unë bajmë mund edhe kur që ishin stadiumet plot me burra. Tani ne po flasim... Stadiumet ka mbush vetëm Skënderbeu, hyrë dhe kryshtetit kaq. Ne po flasim për futbollin e mbas viteve 90, sigurisht sepse para viteve 90 kishte tjetër gjë, por unë di të them vetëm një gjë që shikoj kur them për kombëtarin që nuk ka rëndësi se kombëtarja me kë luan, e njëjta gjë ndodhet për ekipet e Superligës, sepse unë shikoj që tifozat e Partizanit tjetër gjë vinë me Tirana Partizani ose Partizani Tirana dhe tjetër vinë me Partizani Teuta. Po marr për shembull Teuta e vitit kampion, unë mund të them kishte në stadium jo më shumë se 200-300 veta.
Tani këto janë disa gjëra që faktikisht është kështu dhe nuk i ç'bëjmë dot ne. Pastaj analiza, hajde ta zgjidhim dhe hajde ta bëjmë sepse do e bëjmë, jo, do i futemi vetëm të marrim nga një koment parë dhe pastaj analizojmë. Pse Ledio nuk ka interes për futbollin? Sepse futbolli shqiptar ka një nivel shumë të ulët në përbërjen e tij. Të paktën rivaliteti mes 10 ekipeve ndoshta renditja tregon që ka shumë rivalitet, por e vërteta është krejt e kundërta. Mendoj që ky formati i ri që do hidhet si vjet ose më saktë që do implementohet si vjet në kampionatin shqiptar të futbollit do ndëmtojë akoma më shumë. Për te i kësaj, janë skuadrat cilat nuk prodhojnë lojë, nuk prodhojnë spektakël. Janë skuadrat cilat luajnë, nuk e di, në kufin të mediokritetit. Janë skuadrat cilat po të shohësh listën e golçënuesve Esmeralda sot. Në 10 të parët ke vetëm 2 shqiptarë dhe mes tyre është një kacorri i Dinamos, mos gaboj me 4 gola, edhe Bekim Balaj, që ka shënuar 7 gola, 4 prej cilve me penalti. Pra, futbolli shqiptar nuk prodhon më lojtarë në këtë kampionat. Dhe duke mos pasur spektakël, duke mos pasur rivalitet, përkthehet në mos pjesëmarrje në stadiume. Dhe tek e fundit, ajo që deja të shtoj është që përveç Tirana Partizani dhe një ndeshje, si që thot dhe Gjensili, që djenë Korçë, janë i këtyre tifozët, u nuk e di se sa është kapaciteti i stadiumit Korçës, po besoj se nuk kanë qenë më shumë se 2000, se ndoshta Gjensili të bën përshtypje fakti që kanë qenë 2000 dhe nuk zemë shumë se 10.000 vetë. Se ka pasur më shumë se herë të tjera. Nuk zemë shumë se 10.000 vetë, sa i stadium sigurisht. Të thuash që ka tifoz në shkallët e stadiumeve, përveç Tirana Partizani, asë një ndeshje tjetër nuk e kalon numrin 3.000 të tifozve. E kuptaj, ndoshta dhe mungesa e tifozve bën që mos kemi dhe lojtë bukur, mos ti motivojnë ndoshta edhe futbolistët, se si do që tjetë për balë tifozeris ka një farë tjetër angazhimi apo jo? Unë mendoj se përveç këto që është edhe Ledio, një kampionat që për mua e ka humbur shkëlqimin, unë thënë të vërtetën nuk e kam ndjekur asnjë ndeshje kampionatin këtë vit fatkeqësisht sepse nuk kam ditur ku gjej cilësinë për ta ndjekur, e kam dëgjuar në radio me aq sa kemi mundur dhe në ndeshjet ku unë kam qenë i pranishëm. Pjesa tjetër pastaj i shtohen problemet që ka kampionati shqiptar janë pafundme, domethënë cilësia është shumë tjera, por natyrisht mendoj se edhe marketingu është zero. Me çfarë shikoj, edhe po të pyesësh pastaj Naimin, jam i sigurt që asnjë media në Kosovë nuk do kishte dëshirë për mua për ta transmetuar si kampionat, ashtu si dhe kampionatin e Kosovës. Nga dita në ditë kampionati i vendas, Superliga shqiptare apo edhe ligat më poshtë që nuk kanë asnjë lloj interesi, kategori e parë, e dytë, po u mbasin shikueshmërinë, po u mbasin gjithçka. Unë them se unë për vete personalisht e si gazetar sporti kam humbur fare interesi. Mund t'i shikoj për shkak punës, po për pjesën ajsi e zero. Në çdo ndeshje të shënosh në 4 ndeshje që luhen të kesh 4 apo 5 gola, ku luajnë ekipe kryesore, cilësohemi elitë me 5 gola në 4 ndeshje, edhe sot jam i sigurt te Vllaznia Partizani po u bën një gol aty. Është e tmerrshme, të mbyllet java me 5 apo 6 gola tregon që kampionati është zero. Naim, fillimisht për Shqipërinë, ju tërheq kampionati shqiptar, e shikoni ndonjëherë? E momentin faktum jo gjithmonë. Kur lu Tirana Partizani e shikoni dhe ju? Po normalisht, më shumë interes tërheqin më shumë për me po pak të kampionatit. Edhe pse si vjetë kam i befasu me në paracitën e Gnatjes, pas në këtë isa një këna të tuhë nga ta. Po si të tjetë, nuk besën pa e paracitën në Shqipëris, jo nivelin të apacitën në të ndeshe, por ndeshe të sakurë të gjithë të tjetë. E kuptaj. Po që fa ndodhë me kampionatin në Kosovë? Ka interes, ka tifozëri në stadium, ka interes për të ndjekur në media? E tani këtu në Kosovë besoj që bëhet një dalim tjetër. Po mendoj që për dalim nga Shqipëria që në mos pave ka reguluar strukturën sportive në përstatime, në përkën që ndron të pa shumë ndryshë. Për shambull, një nga derbit më të zgjatë që e kemi të mirë të Botrida dhe Gjiljani, nuk ka në stadion të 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 Naim, sepse më duket se ka një problem edhe me zitë të dëgjojmë. Nëse i gjam mund të kontaktojmë edhe një herë, ju lutem. Dërko, shkojmë pak në Shkodër kam të dërgjergën për të parë se Shkodra një qytet me tradita edhe sportdashës, po sa e ndjekin Vllaznin në stadium. Të dërë.
korrigjoj pak Esmeralda, jo vetëm me tradita dhe sportdashës, por qyteti ku ka lind futbolin në Shqipëri. Për të ardhur keq, në fakt, për situatën që ndodhi në këto momente, pasi në ndeshjen e fundit, po them vetëm për atë, përballë Erzenit Shiakut në stadium, janë shitur vetëm 150 bileta. Edhe këto tregohem shumë pozitiv se ndoshta janë edhe më pak, ndoshta edhe ngarjeshjet e shiut, por gjithsesi edhe ajo që ndodhi në fush, të mendosh vllaznia me Erzenin dhe të mendosh barazimin, nëse flasim për historinë dhe çfarë ka ndodhur vitet e tjera, Erzeni ndronte, luante me vllaznin dhe ishte me fat kur hanin më pak se 3 apo 4 gola. Kur ditën e sotme, në fakt edhe ajo që pa në fush, mund të themi që vllaznia ishte në nivele mediokre. Dhe nuk e dim, edhe tabela renditjes e tregon më së miri, ku Vllaznia ka vetëm një pikë më shumë se vendi i fundit. Pra është performanca Teodor që bën që tifozët të mos vinë në stadium, është performanca që ka Vllaznia, kur ka performancë më të mirë, vinë më shumë. Pak të në jo që farë ka treguar vitet e fundit, Esmeralda ka bërë që edhe tifozët të ftohen shumë me ekipin e Vllaznisë. Mos harrojmë duke folur për një qytet që dikur e theksoj, dikur ka jetuar me sportin dhe e kishin muhabet të përditshëm. Të kujtojmë vitin e fundit kur Vllaznia është pallur kampion, ka qenë viti 2001 dhe deri atëherë kemi pasur vetëm disa kupa. Dhe por për të folur për kush është emri i Vllaznisë, paktën se si jetohet shkodër me të dhe për çfarë i ka dhënë ajo futbollit shqiptar, në fakt jemi në nivellet më të ulta, ndoshta paktën për këtë sezon. Ndonë se sezonin tjetër kemi marrë pjesë në kupet e Europës dhe ndoshta jo mund të ketë qenë dhe ndeshja fundit ku ka pasur tifoz në stadiumin e Shkodrës, në ndeshjen përballë Linfield ku kemi pasur ndoshta deri në 10.000 tifoz, ndërsa deri në ditën e sotme ku mund të themi që ndeshjen e fundit ka pasur vetëm 150 tifoz. Nëse më lejon, kemi bërë dhe Teodorit, meqense Ledio ka një pyetje. Teodor, vetëm një pyetje të lutem. Sot luani në Tiranë kundër Partizanit. Nëse i marrim letër, janë ekipet tek top 3-shja, top 4-shja e kampionatit shqiptar. Sa tifoz në do udhëtojnë, domethënë drejt Tiranës për të ndjekur Vllaznin? Nëse e ka informacion. Gjithmonë nëse e ka. Mund të them që mund të jenë 15 apo 20 tifoz cilët ulëtojnë çdo ndeshje. Ka një problem Ledio, ka një lloj rivaliteti jashtë fushë Tirana me Vllaznin. Ka një lloj përplasje tifozësh. Tirana apo Partizani? Jo, edhe me Tiranën ka një lloj rivaliteti që me shumë gjasa unë mendoj se është bërë dhe tifozëria një lloj shkaku këto përplasje në stadium dhe mungesa e sigurisë bën që ndryshojnë. Ka gjithmonë mes Tirana Partizani dhe prapë mbushet tifozëria përplaset, po të vinë nga Shkodra të bëj 2 orë dhe pastaj të vi të udhunohet tifozi këtu me ndërse apo historikisht ti dhunojnë ata këta se historikisht tifozët shkodran tani janë të organizuar, jo kur po bëjmë që po flasim për Shkodrën. Vllaznia specifika e tifozërisë në gjithë Shqipërinë është, do thoya, nuk janë të barabarta. Tjetër specifik kanë tifozët korçar, tjetër specifik kanë në te Vllaznia. E kuptoj, po unë prandaj zgjodha Tiranën, Shkodrën edhe Korçën që janë kanë edhe stadiumet më të mira. Që Vllaznia është ajo që tha gazetari, sepse tha me të vërtetë djepi futbollit shqiptar, por di të them vetëm gjë, që në Shkodër, në momentin që ekipi kundërshtar luan mirë dhe fiton, ekip tifozët e Vllaznisë kthehen në krahun tjetër, duart turkrasit, nuk ndodh kjo për treguar që ata janë tifoza shumë civil, janë tifoza shumë të... Por kjo gjë nuk ndodh historikisht në përstadumet e tjera. Por di të themi gjë që tek Vllaznia ka tifoza të tjerë, sepse presidenca Vllaznisë sigurisht vënë dispozicion autobuza, ashtu siç vë presidenti Partizanit apo presidenti Tiranës. Por kur braktiset Shkodra, braktiset Korça, braktiset Tirana, kjo është ajo që ne mbushi atë stadiumin Rogozhina. Esmeralda, tifozat kujtohen një ditë bukur, sepse në këtë moment ne tani kemi tifozat e Ignatjes. Duke qenë sepse Ignatia, po dakord, po ato që kam nuk kanë rëndësi. Nuk ka rëndësi për turpin të flasim për Vllaznin e cila ka. Sa për dieni, mbi 100 mijë gazetari tha që nuk vin tifozat sot. Po kanë qenë sot, po ka shumë po kanë pastaj edhe xhensinë sepse po kanë qenë Shkodran që janë Tiranë, mund të shkojnë sot ashtu. Absolutisht, po mbi 100. Ai di vetëm nga Shkodra që janë në Tiranë nuk ka informacion. Sa vjeç është Teodori, sa trofe ka fituar Vllaznia në gjithë këtë? Është si të flasim tani për flamurtarin që se kanë parë të fitojë një kampionat, e kupton?
Flasim për një për dje për kulturë. Kaluam në të tjera diskutime. Po, flasim për kampionatin që jepet që shtator pastaj. Po jo, do të thënë vim praktik ajo që është cilësia domun që sipas statistikave, po nuk nis sot. Ka vite që është mbjellur kjo lloj situate. Po, Teodor. Sipas statistikave, stadiumi me më shumë tifoz në Shqipëri sot është Elbasani, ku luhet në, për ekipin e Basanit, pra që, i cili është në kategorinë e parë, dhe janë mesatarisht 2000 tifoz për ndeshje. Imagjinoje tani se çfarë ndodh, kur dikur në Shkodër, le të themi, kemi pasur mbi 3000 tifoz kur ka qenë stadium i vjetër. U bë stadium i ri, them drejtën, vetëm për ndeshjen ndërkombëtare ose kur ka luajtur kombëtare ka pasur një numër të konsiderueshëm tifozash. Pasi pjesën tjetër, themi drejtën mesatarisht 500 tifoz apo maksimumi 1000 tifoz për ndeshje, kur le të themi mos harrojmë që kohët e fundit jemi bërë tifoz më shumë me Gjermaninë se sa me Vllaznin. Gjencil, ju me këtë jemi më shumë tifoz. Po vetëm diçka se duket aty në jo, do ta them këtë jemi tifoz, por vetëm diçka se duket sikur diskutimi aty në studio, po duket sikur po flisni për gjeopolitik më shumë se sa për një realitet që unë kam këtu mbrapa. I kujtoi Erikos se po diskuton bashkë me profesor Tanin përpara, jam lejo përpara 7 viteve. Ky stadiumi këtu duhet të luteshe që gjeje një karige bosh. Profesor Tanit i kujtoi se kam qenë ngjitur me të në stadium kur luante Skënderbeu Dinamo Zagrebit në Elbasan. I gjithë qyteti vinte për drejt Elbasanit për të ndjekur Skënderbeu. Pra, nuk është çështje futbolli 30 viteve në Shqipëri, është çështja e frymës që ka 6 vitet e fundit, futbolli 7 vitet e fundit, futbolli shqiptar, jo vetëm futbolli korçar, jo vetëm futbolli shkodran, por gjithë futbolli shqiptar. Pyetja ime është kjo: si dashamir, si futbollit, jo si specialist futbolli, as si gazetar sportiv i cili nuk jam, jam i gazetar terreni i cili pyes. Cili futbolist nga kategoria superiore luante titular në ndeshjen me kombëtaren shqiptare. Çfarë sportivitetit, çfarë reklame i ka bërë? Nuk të luajnë nëse nuk din të luajnë. Është çështje tjetër pastaj. Një sekond. A ta mbarojmë argumentin? Ta mbaroj argumentin paktën. Që të thoni që nuk ka futbolist shqiptar me cilësi, më falni, por nuk keni informacion. Sepse janë pikërisht ta futbollistë shqiptar, të cilët dalin nga ekipet Zinxhir të Skënderbeut. Po cilën do fusje ti, Gjencil, nëse do ishe Silvinho? Më thuaj një emër që do ta fusje në formacion nesër, nëse do ishe Silvinho. Cilin do ta fusje? Më thuaj një emër futbollist. Atëherë, unë di të them kaq. Janë emra futbollistësh të cilët kanë bërë historinë dhe kanë luajtur për kombëtaren shqiptare ashtu siç mund të luajnë dhe sot. Unë nuk mund të them se cili mund të luante nesër me Silvinion, por mund të them absolutisht që Federata Shqiptare e Futbollit dërgon zyrtar të federatës për të ndjekur ndeshjen, njerëz të cilët janë tregtarë dhe shitës në ambulant dhe nuk janë njerëz, më falni për paraqykimin, të cilët janë specialistë futbolli. Këtu vëmendja ndaj futbollit shqiptar është aq minimale, investimi është aq minimal në kategorinë superiore sa as kategori superiore nuk quhet, në fakt se quhet biznet dhe ajta hym diskutimeve më pas pse quhet e tillë. Këtu nuk ka një kokër leku, këtu futbollistët e marrin rrogës pas 4 muajsh, këtu tifozët janë vetëm familjarët e futbollistëve. Unë isha ndeshjen e fundit Skënderbeu Dinamo në Elbasan dhe nuk gjeja një tifoz. E dini pse nuk gjeja një tifoz? Gjeja vetëm familjarët e futbollistëve. A e dini pse? Se këtu nuk ka më interes më. Këtu, nëse ti je futbollist i mirë, ti nuk do luash më për Skënderbeun vitin tjetër, sepse ti kërkon ta përdorësh Skënderbeun si trampolin për ti kur jashtë. Absolutisht, mos e kuptoj. Ka qenë Pagu, ka qenë Sabien Lilaj, kanë qenë gjithë të tjerët, të cilët e donin kategorinë superiore. E di pse e donin? Se e merrte rrogën kokër më kokër në fund të muajit. Merrte emrin, merrte reklamat, merrte imazhin, ditën mes të rrugës, bletë shkëmbi. Po na përmend emra. Shiko, Sabieni me shokan marr. Shiko, dëgjoj. Po këtë prapo themi pra, ne futbolli shqiptar është në cilësinë më të ulët të mundshme. Futbolli shqiptar është në cilësinë më të ulët të mundshme. Pagesa as nuk ka cilësi futbolli, as nuk ka. Futbolli shqiptar punojnë të gjithë për një ofertë më të mirë, gjithë do iknim. Ky problem nis që në gjenez. Shumë mirë, po ne po themi që sot nuk ekzistojnë klasat sportive. Sot fëmijët nuk janë më të predispozuar për të shkuar për të stërvitur. Në kohën time kur un kam luajtur futboll, qoftë amator, neve edhe pse laheshim në një çezëm, sërish kishim dëshirën për të shkuar, për të luajtur futboll edhe për të fjetur me topin.
sot fëmijët të rrinë gjithë ditën iPad. Domethënë nuk kanë më stimuj, shtysa, prindrit nuk kanë më kohë për të çuar në stërvitje. Ja, fjalën Naimit, më thot pak çfarë do atje që të kthehem tani. Naim. Çfarë ndodh në Kosovë? Unë isha duke thënë që Shqipëria ka një përparësim të rasim e Kosovën në rastin e infrastrukturës sportive. Unë mendoj që Shqipëria qëndron më mirë në infrastrukturën sportive. Një prej elementeve që i largon të pozët në stadiumet e Kosovës të dhe infrastruktura sportive. Nuk e ullës, duhet të ullësh në shkallë, duhet të parës në qka me vetë të përgaditë të të ullës. Qka mendoj që është futbollës të futbollën e Kosovës, për shamë dhe edhe në ndeshët, ndërkëtojnë në konferentës, dhe të kuadrës e Balkanit, të arrijet në mbukët të atinë të Prishtines, për ndeshët a e të temi dinamën të krejtës, me të kuadrës të luftën në kuadrë të falë për ligës konferentës. As aty nuk arrit, nuk arrit me të mbukët të atinë me pjatë. Ka e interesim, po jo me mbush. Po se për këtë të ligës, për shamë, po në ato vetë në shamë, dhe të për zdoë, për shamë, në Kosovë, dhe Gjilani, të dyja skuadra të pëjtur në stadion, Gjilani tani nuk kanë stadion. Dhe në një stadion sintetik, që më në periferi dhe nuk konfront të kushtë. Para më ndoni, nuk mund të shkojnë dy tifozeri, dhe të pojnë të kushtëve. E guptaj. Pra ndaj, mendoj që, për pos kualitetit në Kosovë, që mendoj që ka nevoj për shumë gritje, si, të pjana së kush për të përcjel 90 minuta, duke u shtrirë, duke kënduar të për jashtë vijës anësore, duke u ndalë paullë, nuk e di me logarit në total mërëve në stadioja këtu. E guptaj. Andaj këto e probleme të largimi i tifozve nga stadion. Esmajda, një ndeshje futbolli në Abisnet Superiore sigurisht nuk mund të jetë vetëm Partizani Tirana, ku vi 20.000 veta në stadion. Sepse kjo është një problematikë që historikisht edhe kur detusit e Partizanit po bëni stadiumin, tifozat filluan e thanë president, pse është kjo stadium 5.000 vënç. Ndërkohë që aji është një investim privat i presidenti Demi. Edhe presidenti kam qenë vetë tabelin kure i ka thënë që shiko, ju kujtoni se kampionati është vetëm Partizani Tirana ose Tirana Partizani. Vërtet Partizani Tirana ne kemi thënë që është një mënyrë fitimi, sepse fitimet në indeshe derbi për Partizanin apo për Tiranën e Smeralda shkojnë deri në 200 milion lekë. Dhe kjo është një diçka shumë favor për sa i përket marketingut, sepse ne nuk prodhojmë, kampionati shqiptar nuk është se prodhon miliona. Domethënë edhe duam apo s'duam ne. Tani gazetari nga Korça tha që shiko, domethënë tani un di se vetëm gjë. Problematika me Skënderbeun është akoma më e madhe. Pse është problematika më e madhe? Nuk kemi Skënderbej që lufton për kampion, kemi një Skënderbej që sigurisht edhe të dojë të luftojë për kampion, jo se nuk do të dalë kampion, se për Skënderbeu sigurisht. E kuptoj, po kjo problematika është tek të gjitha ekipet. Një skuadër që akoma është po marr Skënderbeun, që është Skënderbeu im, edhe për këtu e flas me kompetenca, edhe mbaj përgjegjësi për atë që them. Është një Skënderbej që futet, është rikthyer në superiore e meriton të jetë pjesë superiore, sepse me ato 10 vite ka bërë histori në futbollin shqiptar, ato kur ne i bënim përpara Tirana, Dinamo, Partizani, që dinin nga 3-4 herë, Skënderbeu bëri një epokë dhe bëri një histori, por unë di të themi vetëm gjë, që tifozeria nga tifozeria ka problematikën e vetë. Ndryshe ka Vllaznia, ndryshe ka Partizani dhe ndryshe ka Dinamo, sepse Dinamo tani i ka humbur vula, i kanë humbur shumë gjëra. Edhe pse presidenti që ka ardhur kërkon të rikthejë Dinamon, kur po marr Dinamon, është problematika shumë e madhe. Me para punës që duke filluar që ka stadiumi. Apo sepse ne themi që për shembull Erzeni, pjesa superiores, një ditë luan në Shijak. Do të ndalemi pak edhe ke stadiumet, sepse ky është edhe problemi, vetëm një hap siç kur të publicitare deri te. Mirë, më rikthyer në studio, vazhdon debati në fakt sa i përket mungesës së tifozërisë dhe vëmendjes së kampionatit shqiptar. Dëgjuam shumë problematika, dua ndalem në dy prej tyre. Sa e vërtet është që futbollistët i marrin rrogat një herë në X muaj? Shumë dhe kjo ndodh tek shumica e ekipeve. Shumë e vërtet. Shumë e vërtet. Nuk e di se cili është ai ekip përveç Partizanit, pak të ndjenin time, që mund mos ketë probleme me rrogat. Hiq Partizanin që s'ka probleme me rrogat. Të gjithë ekipet e tjera, ndoshta dhe Egnatia për shkak të performancës që po bëjnë ato, normalisht që nuk do ketë probleme me rrogat, edhe Dinamo për shkak të një sponsori të ri, por të gjithë ekipet e tjera kanë probleme me rrogat. Dhe kjo shfaqet edhe në performancën që kanë ato në fush, normalisht, sepse është një lloj si ne Esmeralda, ne punojmë gazetar. Në momentin që ti nuk do paguhesh, ty të bie dëshira, niveli, gjithçka për punë dhe nuk mundesh dot të performosh. Në momentin që ti stimulohesh dhe paguhesh,
ti vetvetiu do japësh maksimumin tënd. Ti shikoi kapi çdo javë ndeshjet e kampionatit shqiptar. Çdo javë nuk prodhojnë një ndeshje nuk prodhon më shumë se maksimumi 3 gola Esmeralda. Është e turpshme. Domethënë nuk ka cilësi brenda këtyre ekipeve. Kjo pastaj reflekton në ato shkallët bosh të stadiumit, sepse unë shkoj në stadium për të pas spektakël, nuk mund të shkoj në stadium të shoh çdo javë një ndeshje 0-0. Tani, cili është qëllimi në vetvete i futbollit? Është që 22 veta luajnë me një top për të futur atë topin rrjet. E kuptoj. Tu nuk futet topi kur rrjet. Një ekip që spaguan dot futbollistët, si mund t'i krijojë trajtimin atyre pastaj se kur të jepë dot as rrogat, imagjino çfarë ndodh me trajtimet të tjera që i kanë nevojshme. Po të futesh pak ti shikosh, unë fakt nuk e di dhe sa informacione kanë dhe kolegët në përredhe, po të shikosh, unë të flas për ekipe që kanë fanell të rënd këtu, që cilësohen nga ato ekipe që kanë bërë historinë dhe kanë pas probleme me rrogat. Shumë ekipe kanë pasur nga këta emrat e mëdhenj po flasim, jo ekipe kalimtare siç janë disa që shëndrojnë për 2 apo 3 sezone. Përveç kësaj, në disa vlen karriera e një futbollisti në Shqipëri, nuk vlen më shumë se 1500 euro. Raste pa fund, flasim edhe për kategorinë e parë dhe superiore. Një dëmtim në gjunjë, një dëmtim tendin dhe shumë e shumë tjera, çfarë përfshin këto dëmtimet e futbollistëve? Ka ekipe që nuk i marrin përsipër. Është e tmerrshme se si un shikoj lojtarët e kategorisë parë sepse kam komentuar në shumë stadiume këtu. Dhe të shikojë çfarë trajtimi lojtarët mbas ndeshjes, të tmerrshme, pini një bravo, një mollë dhe largoheshin në shtëpi. Kupton çfarë niveli është? Çfarë i përfshin këtyre gjithë skuadra? Po për më tepër se kjo, asnjë dëmtim nuk është marrë parasysh. Dëmtime që kalojnë vlerën e 1 milion lekë të vjetave nuk i marrin ekipet tu, sidomos në kategorinë e parë. Ka shumë futbollist, unë i kam parë në jug të vendit që kanë mbuluar flamurtarin Orikumin, ka pas lojtarë që dëmtoheshin dhe lojtarë mbyllin karrierën. Në e futbolli nga 24-25 vjeç në moshën më të mirë lojtari detyroi ta linte për shkak të këtyre problemeve. Teodor, a i marrin rrugat futbollistët e Shkodrës apo jo? Informacionet që kanë përsa Vllaznis ende nuk kanë luajtur lojtarët që kanë ikur, që kanë luajtur në Europë në Vllaznin. Pjesë e ekipit. Po, mirë, vetëm pak Teodor, rikthehem pas pak aty sepse ka një problem me audion. Naim, rrogat a i marrin futbolistët në Kosovë? Edhe në Kosovë pëthuj se situata është e njëjtë. Skuadrat që mund t'jenë më stabilin... Të këqia t'i kemi një sërë. Ka pak ndryshime. Janë Balkoni... Mbi 3-4 muaj. Ja janë deri diku Prishtina. Problematik shumë e madhe. Në është pjesa tjetër kanë të njështë me pagesën e kryen obligimeve të rrogave. Mendoj që situata është rafërsisht e njëjtë, që ndrojmë largë në këtë. Në 3-4 skuadra që kanë kompetitet financiar, pjesa tjetër, ndoj që përvuajnë, e patëm dhe lërë në të përën nga skuadra, tashmë e patëm në parteriu dhe 2-3 muaj, të më të përvuajnë. Ndaj unë ndoj që situata që ndronë pak shumë njëjtë, ndoj shta në Kosovë, a e letë themi pak të shta më keshë. E kuptoj. 3-4 skuadra janë që përbalon financiarisht të rritën. Këtë këtë Balkanit, këtë financiarisht të shumë mirë shkafu i paracitjes në porat të tjane, pjesa tjetër të në vjetës. E kuptaj, nuk i përbalojnë do të kostot financiare, stadiumet bësh, për qëfar i duhet në këtyre presidentve këtë ekipe dhe si mbajnë ato? Unë di të them vetëm i gjërën, 10 ekipe të abisnet superiores, sepse dhe kolegët e dinë shumë mirë që të mbash një budget në ekipit e superiores, varion nga fundit, kur them nga fundit, nga ekipet që nuk kanë, më thënë me i budget jo më shumë se 400-500.000, edhe shkon 1 milion, 1 milion e 200.000 ekipet që janë pretendente. Do më thënë, kjo është një budget vjetor. Këtu pastaj përfshihet ekipi me president dhe me bashki, apo me ekipet si që janë Tirana, apo Vllaznia, apo Partizani, që janë pronë e presidentve dhe familjeve dhe aktuale, duke filluar që nga presidenti Demi, nga Alban Gjaferi, nga presidenti Ardian Bardi, dhe më thënë, këto kanë një budget shumë të madhë, që do të thotë, një qofë se një skuadë dhe delë kampion, për shumë nuk është në i fshetësi që Partizani ka një budget që dali kampion, Partizani ka një budget 1 milion euro. Dhe në momentin që këto rikëthejnë, flasë rikëthejnë, këto ti rikëthejnë vetëm titulli kampion. Ose një pjesmarë në Kupat e Evropës, po mirë, 4 ekipe dalin në Kupat e Evropës, kur vjen puna të 6 skuadrat e tjera, të 6 skuadrat e tjera, që nuk e kanë bugjeti 1 milion euro, por e kanë të zemë 400-500. Kushtë i këthejet? Sepse plaka kryesore është tifozat. Atere, tifozat nuk vinë. Ore, te uta për shpallet që kampion, edhe 200 veta vinë në stadium. Tani, ne bëjmë këtë krasim. Se nuk e besoni. Shiko, unë e kuptoj që problematika është e madhe, sepse ka një gjë. Në momentin, se dhe përflasim për e këna,
Egnatia është për kampion? Shumë miq është për kampion. Pavarësisht se skema që kemi diskutuar ne pa. Është një problematik shumë e madhe, edhe njerëzit thonë, ore çardo që ndodhin, tifozët e Partizanit, të Egnatës dhe Tiranës mendojnë që në kaçe sikur mos shkojmë stadiumne, edhe por nuk fitoj Tirana këtë ndeshje, do fitoj, Tirana do shkoj. Partizani, Egnatia, ne kemi thënë dhe këtu. Por mirë, pse kështu diskutohet për futbolin? Ore, tifozi që është i Egnatias, apo i Partizanit, është njësoj si me kombëtaren. Ai duhet shkoj ta shikoj ekipin e vetë, nuk ka rëndësi se me kënduan. Problematika e tifozave të Kosovës më ma është tjetër gjë, sepse ata kanë një ligë, kanë një futboll që rikthehet mas kaq viteve nga çlirimi nga ish Jugosllavia dhe kanë tjetër gjë. Ajo që tha kolegu është e di shumë mirë që ata kanë qenë në luftë paktën, ne kemi qenë as në luftë. Unë e them, më fal, unë e them gjithmonë që shiko, talente ka më shumë në futbollin kosovar. Problematika e futbollit kosovar është ajo që edhe pse këto vite të fundit ka filluar, sepse stadiumi Prishtinës, stadiumi Mitrovicës, ka bërë disa, por ka disa stadiume që unë i them, shiko, unë nuk e di, por kolegu mase më, unë nuk e di, a quen Lëndina, a nuk e di çfarë, unë nuk e di si mund t'i quaj, kupton? Edhe ne kemi të tilla. Por megjithatë, por më falni Niko, por cilësia në kampionatin kosovar për mendimin tim është shumë më e madhe se këtu. Duket ajo. Teodorin duket e kam për një koment të fundit. A i marrin rrogat futbolistët e Vllaznisë? Se e takon pytjes, Vllaznia ende nuk ka likuiduar futbolistët e sezonit kaluar, edhe mund të them që të paktën janë 3 rroga të palikuiduara të këtij sezoni. Dhe mund ta them që Vllaznia rrezikon që edhe të paditet nga futbollistët që nuk lodhin më me të për shkak të mos likuidimit të rrogave. Ndërsa se takon një koment fundit se takon mungesës në shkallët e stadiumit. Në Shkodër duhet të them që tifozët janë pak më specifik se në qytetet e tjera. Edhe din ta dajnë mirë, nëse do të shkojnë në stadium do të shohin futboll, do të shohin sport dhe nuk, nëse do të shkojnë shohin estrad, teatr, shkojnë teatr. Ndërsa kjo është arsyeja që kohët e fundit janë larguar prej stadiumit, pasi nuk kanë gjetë në futboll, kanë gjetë estradë dhe duke thënë e kanë praktisë. Ata din ku ta shohin estradën, e shohin çdo ditë në teatr, kështu që nuk kanë nevojë të shkojnë në stadium, të humbin kohë, shkatrojnë nervat e tyre. Në Shkodër kthehen me kundërshtarin. Po luajti mirë, ata duart okasin kundërshtarin. Janë të drejtë. Tani si mbahen këto ekipet jashtë? Si mbahen ekipet jashtë? Ja, po t'jap një rast, ndoshta do më gjykojnë të gjithë për këtë rast. Para dy netësh në Maracanã, Brazil luhej një finale, që është Champions Liga e Amerikës Latine. Dhe 22.000 bileta ishin parashikuar për tifozët e Boca Juniors, të cilët kishin udhëtuar me gjitha mënyrat e mundshme drejt Brazilit, por në Rio de Janeiro ishin më shumë se 150.000 tifoz, të cilët edhe nëse, po edhe ai fëmia që kishte shitesin e motorin e babës e gjithçka dhe nuk do futej brenda stadium, ishte edhe një histori e trisht që dikush kishte bërë vetvrasje pse humbi Boca. Domethënë ato jetojnë me futbollin, ne nuk jemi në ato kushte. Po për te i kësaj, domethënë një ekip i cili edhe pse humbet ka një mbështetje 150.000 veta në një shtet tjetër, presupozohet që Tirana të shkojë në një finale në Itali dhe 150.000 tifoz të Tiranës, po tifoz të Tiranës të shkojnë ta ndjekin atje. Nuk ka për të ndodhë kur. Tani, këtu lind problemi që në fillimet e veta, që kur je 10 vjeç e deri në moshën 16 vjeç, po flas për ata që ndjekin futbollin. Nëse ti mëson nga babai yt që sot futbolli nuk ka cilësi, shkon në stadium nuk sheh asnjë lloj spektakli, shikon që futbollistët janë të demotivuar, nuk paguajnë, kushtet janë shumë të këqija, normalisht ti si tifoz, për çfarë do shkosh në stadium? E kuptoj. Jemi në 1 minutën e fundit. Unë duhet të një qka, ka dhe një gjë. Kur je mirë, dojnë gjithë. Edhe ne që flasim tu... E kemi në këta. Edhe ne që flasim tu, sigurisht nuk mund të nëzim dhe nuk mund të qojmë dhe në atë farfeje sa të thonë të tjere që nga digjojnë që shiko, futbolit shqiptar, futbolit një president, kur kam qenë një studio, më tha mua, shiko, gazetar, tha ju e kuptoni, tha që ju jeni për të raportuar, normal. Ose kam me presidentin. Jo, jo, normal. Ju jeni për të raportuar. Po, se nga tregojnë edhe punën këta. Përveç dhe dështojnë, nga tregojnë punën. Dakor, për takon, sigurisht, ma i është e dhejtë e ti të thotë. Ska rëndësi. Ne kemi diçka, sepse unë kur nisem për të shkuar, po themun, për të nisem për të luz, për të parë luzi me lushnjën.
Edhe më thonë që ore me gjithë me, shikon akoma futbol në për këto fshatat e Shqipërisë, apo jo. E guptaj, tani, ata arrojnë që sigurisht që ne kemi një profesion, dhe sigurisht që unë qofse, se dhe Niko tha në fjallë që shiko, unë qofse shikoj futbol, nuk ri, por dhe kam dhe një tjetër që shiko. Edhe spektakl të mod tani, nuk mendoj se mund presim në spektakl. Në spektakl të mod presim futbol, jo në spektakl, po, problemi, e shumë shkurt. Problemi është që duhet vënd ca piketa, edhe problematika vazhdon të jetë madhe. Jo, vetëm do përmendja që aspekti kryesor është ekonomia. Në një shtet që nuk funksionon asgjë dhe nuk ka asnjë lloj mbështetje, po flitet për atë ligjin e sponsorizimeve, po pjesësh në Kosovë kom funksionon krej ndryshe. Ma biti Naimi kur përmendi që ka skuadra që nuk paguajnë, bashkë me Ledion kam qenë që kam një mik që ka luajtur në Kosovë dhe tha, kam vajtur në kushte krejt tjera, mora çantat në Shqipëri, tha sepse isha mësuar, tha i mbusha me rroba kur vajt atje, më than, çaj ke këto se ti. Naim, një koment fundit se jam në fund fare. Unë thjesht mendoj që shambullin për të ndjekur e kemi ofrë, mendoj që Shqipëria e Kosova duhet të hedhë një sy sistemit funksionimit të futbolit të kroatë. Unë mendoj që ata e kam bërë atë që duhet të bëjmë edhe ne në periudën e ofrë. Fokusi maksimal të gjeneratat e reja, prodhimi i futbolit të reja. Nuk funksionohet ka oja poshtë, po poshtë e oja. E kuptan. Mendoj që me fitën e parë, Kroacia, futbolistit, hajtë të jetemi, 5 milion euro. Tash në pra të jetë, që së minimalisht me nga 30 milion euro. Tu vjen fuqia financiare, tu për të kipët të provojë të linjë. U me ndojë që këtë po të ndryshuar në Shqipëri. 17 vjetë, du, po të provojë, alinjë, non stop provojë. Duhet të ndrojmë pak sloganin, kur je mirë, dojnë gjithë në të mirë në të keqë. Në e futboli kroatë, shetë dojtarë nga 20 milion, nga 30 milion euro, ne nuk jemi akoma në prato. Po këtu 20 vjetës nuk paguesh të quajnë akoma futbolisti vogër, thotë, kur të vesh 50 vjetës do luash, ama futbol... I falenderoj shumë që ishit sot me ne, pas pak, do t'jeni me kolegen si Dorela Gjoni, ndërsa për lajmet të fundit nga Vendi Reun në të vota, shkarkoni aplikacion në Euronews, në App Store dhe Google Play, të ndajmë bashkë, më pafshim.